Ajo i meritoi këtë në mënyrë absolute fitoren, shkatërroi gjithë shtëpinë, hodhi në erë gjithë marrëdhëniet aty brenda, çoi një vajzë në gjendje të rënduar në shtëpi, i këllciti dhe një. A do të thënë, ai bëri gjithçka. Dhe formati, me sa duket, duhet që të bësh gjithçka. Unë jam tjetër njeri. Di që patëm një kompeticion, duhet shkruajmë një tekst. Nuk shkruajti asnjë varg. Di që shkruaj 3-4 herë në dhomë të rrëfimit për regjistruar këngë, s'ka regjistruar asgjë. Rrugëtimi i gjatë, tek i cili keni bërë shumë persona. Rrugëtimi i gjatë dhe finale përballë një analfabeti funksional që s'ke si përballesh, i cili kur ka ndron Jezusin me Çerçiz Popullin, ç'të t'i thuash? Kur thotë Bullgaria është kryeqyteti i Maqedonisë, ç'të të them unë? Do me thonë, hajde bëj muhabet. Nuk je me nivelin tënd në lojë. Prandaj është më e bukur ajo notën e mirë që thotë. Gjesti? Po, deshta mi thonë që këtë nuk e kom fitu, edhe nuk jena konë në fakultet na, a din që me pas, jena konë Big Brother, edhe kom bo gjithçka për atë lojë lart, e din ti shumë mirë. Kur gjo nuk më ka ardhë falë, kur gjo s'më ka ardhë falë, kom hek me shpirt mrena, mas shumë t'ju mënu, mo izolim për izolim mos po folin. Kështu që faleminderit krejtve, unë e kom meritu, o vlla. Shkurt shqip, tash fol ti sa dush, arena knena, o vlla. U kryu, o vlla, faleminderit. I love you.